po vazhdoj me punimin të seancës plenare të Guvernit të Republikës së Kosovës për të filluar me 16 mars 2018 me pikat e përfunduara të rendit e ditës si në vim. Është votimi rekomandimi nga interpelanca e Kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotit Ramush Haradinaj, si pas kërkesës e grupit parlamentar televizis vetëvendosje lidhur me vdekjen e dhunshme të aktivistit televizis vetëvendosje Astrid Dehari. Diskutimet për këtë interpelancë kanë përfunduar në seancën plenare të mbajtur me 16 mars 2018, por në mungesë të kuorumit për vendimarrje votimi është shtyrë. Zoti Glau Konjufca ka kërku fjallën. Zoti Kryesues, për shkak të seancës kaluare e cila u mbajt për demarkacionin dhe për shkak të arrestimit të deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, sot mendoj që janë pamundësuar kushtet për të trajtuar këtë pikë të rendit të ditës përmes votimit, sepse na mungojnë 7 deputetë të cilët po mbahen në paraburgim. Lëvizja vetëvendosje kërkojnë lirimin e tyre të menjëhershëm. Gjithë shka ta kanë bërë ka qenë e nevojshme për shkak që bindjet e tyre dhe tonat kanë qenë që vendimi që u morë për demarkacionin ka qenë një vendimi dëmshëm, pra ndaj konsiderojmë që kjo pikë e rendit të ditës nuk mund të trajtohet pa lirimin e tyre. Ne kërkojmë që nëse ka nevoj kjo të shtyhet deri në lirimin e deputetëve të lëvizjes vetëvendosje, për çka i bëjmë thirrje organeve të drejtësisë të mos instrumentalizohen dhe të mos bëhen pjesë e kapur nga pushteti. Po më ndonë me pasë emocion këtë, e keni si emocion ju si grupë parlamentarë. Zoti Dardan Sejdeve ka kërku fjallën. I ndëruar i kryesus, të ndëruar deputet, pajtohëm me kërkesën e shefit grupit parlamentar televizis vetëvendosje, pra që votimi për këtë mocion të shtyhet deri në lirimin e deputetve dhe kërkoj gjithashtu që deputetet mos të mbahen në paraburgim pa arsye. Ju faleminderit. Pra kërkojmë që të shtyhet ky mocion deri në lirimin e deputetëve. Faleminderit, atëherë unë du të konstatoj që ne kemi kurum të mjaftushëm për të votuar. Si do qoftë, mocionin që e kërkoj zoti Glau Konjufca, unë e hudhë në diskutim dhe mendoj që deklarimet e grupeve parlamentare do të ishin të mirë se arduna, pastaj të shohim se si ja bëjmë. Si që dini në sol kemi 78 deputet, si pas radhës, fjallin e ka kryetari grupit parlamentar të LDK-s, zoti Hoti. Faleminderit Kryesues, të nderuar kolegë deputet, në grupi jonë parlamentar nuk ka ndonjë kundërshtim për këtë mocion procedural, ne e mbështesim kërkesën e tyre. Faleminderit. Faleminderit, grupi parlamentar i PDK-s, zoti Krasniqi. Faleminderit, nderuar kryesues. Unë vetëm do të theksoja se duhet me nda kërkesën dhe mocionin prej autorizimeve dhe prej përgjegjësive që i kanë organet e drejtësisë. Këto dy gjëra nuk ndërlidhen dhe nuk janë raport drejt njëna me tjetrën. Institucionet e drejtësisë kanë punën e tyre, parlamenti ka punën e tyre, sidoqoftë jetë, ne e mbështesim kërkesën për ta shtyrë votimin e rekomandimeve të interpelancës për seancën e ardhshme. Besojmë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ahmeti Sufi, në emër të AK-s. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e mbështet një propozim tillë. Zoti Bilal Sherifi, në emër të Nismës.
të ndëruar kolegë deputet, qytetarë të ndëruar, po edhe nisma e mbështet kërkesën për shtyrën e kësaj pikën një sans tjetër. 6 plusi. Edhe ne e përkrahim propozimin, edhe ne e për shtyrje. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë me mendoj që diskutime tjera nuk ka nevoj, të gjithë keni ra dakord që të shtyhet votimi për seancën e radhës, edhe kjo është me rëndësi, me votim formal nështë nëse doni me ngritë durët, a dakord që unë apo jo, dakord, kundër a ka? Nuk ka kundër, faleminderit. Konstatoj që seanca sot me miratoj kërkesën e grupit parlamentar të vetëvendosjes që votimi për i rekomandimeve nga interpelanca kryeministrit të Kosovës zotit Haradinaj të shtyhet për seancën e radhës. Pika 4 të shqyrtimi propozim programit të punës të Kuvendit të Kosovës për vitin 2018. Programi punës të Kuvendit për vitin 2018 është hartuar në bazë të projekt ligjeve të papërfunduara nga sesioni vjeshtori vitit 2017, programit legislativ të Republikës së Kosovës për vitin 2018, planet e punës së komisioneve parlamentare për vitin 2018, programit kombëtar të zbatimit dhe agjendës për reformat të ARS. Programi i punës për vitin 2018 paraqet një dokument bazë për aktivitetin e Kuvendit të Republikës së Kosovës si organ ligjvendës, mbikëqyrës, zgjedhor dhe përfaqësues. Si pas radhës, normalisht që kryetarët ose përfaqësues të komisionit parlamentare nëse kërkojnë fjallën mund të thunë, por ajo që dua ta themun është se ne kemi ngel shumë rapa me miratimin e ligjeve dhe në qoftë se dhe ditë që i arshëm nuk i për, dhe ditë që i arshëm nuk i përkushtohemi kryerjes së detyrave tona, s'po them që opinioni dhe elektorati të gjitha partive do të na vlerësoj ose do të na gjykoj, por do të them që raporti i progresit të Bashkimit Evropian, i raporti i progresit që ka me u shpërnda shumë shpejt, Kuvendin e Kosovës do të aqetë shumë keqë sa e për këtë këti aspekt. Pra, radhën e kanë kryetarët ose përfaqësues të komisionit parlamentare, zonja si pas radhës, zonja Sala Berisha Shala. Faleminderit. Në kryetarët ndëruar kolegë dhe kolege deputet, në përfaqësuesi qeverisë, ju të pranishëm media. Sot e kemi në shqyrtim propozim programin e punës të Kuvendit Kosovës për vitin 2018. Jemi pothuajse në fund të marsit, zakonisht nuk e di pse vonohen kaq shumë me u miratuar në plan i tij, po si në plan i Kuvendit për vitin kalendarik, po sidoqoftë komisionet kanë filluar punën e tyre edhe më herët, bazuar në hartimin e planit të punës të komisioneve, gjithashtu edhe komisioni cilin e kryesojon, Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Infrastruktur, Tregti dhe Industri dhe Zhvillim Rajonal, e ka hartu planin e punës për këtë vetë kalendarik bazuar në strategjin legislative që e ka sjellë qeveria në Kuvendin e Kosovës, duke shtu edhe nisma ligjore, kështu që ne jemi në regull si komision me agendën, me planifikimin e aktiviteteve tona. Komisioni gjatë vitit 2018 si aktivitete kryesore do t'i ketë
shqyrtimin dhe amandamentimin e projekt ligjeve, mbikëqyrjen e zbatimit ligjeve, monitorimin e lëstorëve të qeverisë që bie në fushën e komisionit, mbikëqyrjen e agjencioneve të pavarura të fushëveprimit të komisionit, trajtimin e çështjeve në përmirësimin e mjedisit biznesor, mbikëqyrjen e shpenzimeve publike të ministrive të linjes dhe agjencioneve të pavarura, mbikëqyrjen e zbatimit të rekomandimeve që dolin nga komisioni e që i miraton kuvendi. Komisioni do të bashkëpunoj gjithashtu me gjitha institucionet relevante vendore dhe ndërkombëtare. Ne si komision në këtë vit kalendarik, qeveria ka sjell 18 projekt ligje, ndërkohë që është një nismë ligjore e komisionit, që do me thonë që i kemi 19 ligje me shqyrtu, me amandamentu dhe me miratu në këtë vit kalendarik. 11 projekt ligje i kemi në shqyrtim, 3 kanë hyrë në fuqi, kështu që bazuar në atë që ka sjellë qeveria në kuvend, që bie në fushëveprimin e këtij komisioni, ne jemi vetëm në tejkalim të planit të punës. Në kuadër të planit të punës për Komisionin për Zhvillim Ekonomik është edhe mbikëqyrja zbatimit të ligjeve, që kemi planifikuar 2 ligje me minimalisht, nëse do të kemë kohë, plani punës nuk është i pandryshueshëm, duhet jetë fleksibel, ndërkohë që nëse del ndonjë çështje e rëndësishme ne mund të ta fusim në si plan punës. Më tutje kemi raportet të institucioneve të pavarura, Komisionin për Kac, 8 agjencionet pavarura i raportojnë këtij komisioni. 4 ministri i raportojnë komisionit dhe këto ministri si pas ftesës i kemi si pas parashikimit i kemi planifikuar që ministrat e lindjes të raportojnë në komision, 2 ministra veç që kanë bërë raportimin këtë vit. Vizita institucioneve të pavarura, kemi planifikuar 8 vizita. Raportet e performancës janë 3. Vizitat komisionit homolog të Shqipërisë, 1 vizit, vizit bizneseve dhe sektorve privat, 3 vizita, vizit ndërmarjeve publike qendrore varsisht nga agenda, 30 nga fushat komisionit e kështu me radhë. Unë mendoj se komisionit duhet të afusin në planin e punës të tyre edhe e curin ose përparimin e dialogut Kosovë-Shqipëri në ato fusha ku bien në komisionet përkatëse, si bie fjala në komisionin për zhvillim ekonomik, i kemi 3 fusha shumë të rëndësishme, si që është fusha e energjisë, e aviacionit dhe telekomunikacionit. Juftoj që ta miratojmë këtë plan të punës së kuvendit në përgjithësi, edhe ashtu mendoj që jemi vonu me këtë miratim formal. Faleminderit. Faleminderit, zonja Albolena Azive, ka fjalën. Regjia zonjës Azive, fjalën. Faleminderit shumë. Të nderuar deputet, nuk e di se pse është kjo zhurmë. Jam shumë serioz, sepse punëtorët në vendet e tyre të punës përveç që diskriminimeve që bëhen qoftë në institucionet, në organizatat private apo ato publike, kemi pas edhe humbje të jetës dhe pastaj edhe dëmtime me invaliditet të pjesëm apo të përhershëm për disa prej këtyre punëtorëve, dhe kemi nxjerrë rekomandimet që përmirësohet legjislacioni, dhe tani kur shohim këtë plan program shohim që nuk është para pa plotësim ndryshimi ligjit punës, edhe për përmirësu, edhe për të avancu drejtat e punëtorëve, është para pa vetëm ligji për inspektoratin e punës, por jo edhe ai ligji punës. Ligji punës do duhet të ishte në agjendën e kuvendit këtë vit, edhe për faktin të përmirësimit apo të rregullimit të çështjes së leonisë, në veçanti ato ku kemi menduar që ka nevojë të përmirësohet në zgjatjen e pushimit të leonisë, nga ajo që është sot 9 muaj të bëhet në 12 muaj, dhe sigurisht pastaj që këtë të marrim praktikat edhe nga Bashkimi Evropian, që ato ku ka mundësi të rregullohet edhe më mirë, dhe besoj që diskutimi për këtë çështje do duhet të ishte në nivelet shumë më të gjatë të profesionistëve të fushës për të rregulluar këtë problematikë, në veçanti për rregullimin e kësaj çështje.
çështje. Në Komisionin për Shëndetësi dhe Punë dhe Mirëqenie Sociale kemi diskutuar edhe për ligjet që e prekën fushën e shëndetësisë. Janë planifikuara në muajin e 6, më ndodha atëherë kemi deklaruar se janë vonë këto ligje, kuvendi do duhet të ishte shumë më shpesh, më shpejt este me hapa se për këtë kësaj fushë. Në veçanti për pakun ligjore të shëndetësisë, sepse mendoj që problemet cilat janë grumbulluar në shëndetësi do duhet të fillimisht me anë të legislacionit të vendosen në një rand dhe një pikë. Në veçanti ku kemi pas një mos përputhje të ligjeve, ato ku kemi pas që gjatë së periudhë kërë ka nevojt përmjësot, edhe ligji për shëndetësin, edhe ligji për sigurime shëndetësore, zbatimi i ligji të odave profesionit shëndetësor ka ngec, edhe është nga dalcuar që lëmsh nga Ministria Shëndetësis, funksionimi tyre do të duhet të ishte me i mirë, dhe më nëjë që këto ne duhet të regulojmë me plëcimin e këti ligji, ato ku kemi, parë që ka disa defekte në zbatimin e ti, pra duhet përfshihet edhe ligji odave profesionit shëndetësor që tjetë pjesë e pakos ligjore bashkë me ligjen për inspektoratin shëndësori cili planifikohet të diskutohet tek në vitin në fund të vitit dhe gjithashtu një legjë cili ka qenë në kovend legislaturën e kaluar dhe nuk është ardhur, mendoj që është gjithashtu i domosdoshëm sepse miliona euro të Kosovës shkojnë njërë për shkak mungesë e ligjit për transplantimin e organeve dhe indeve dhe mendoj që ai ligj duhet të jetë pjesë e pakos ligjore dhe ne mos të shpenzojmë miliona euro për trajtimin e pacientëve jashtë vendit mungesë të rregullimit të kësaj fushë me anë të këtij ligji. Pra mendoj që edhe ajo që ne kemi diskutuar në tri legislatura më herë se për këtë problemit apo avancimit sportit, kemi dy ligje që kemi miratuar në mandatin e kaluar, por ka ngjecë ligje për menaxhimin e objekteve sportive, një ligje cili është më së domosdoshëm në veçanti në këtë etapë të zhvillimit sportit, edhe kjo furë duhet të rregullohet edhe për aspektet e menaxhimit, por edhe për aspektin e sigurisë së objekteve sportive, sepse në këtë botë pasigurt mendoj se duhet të investohet ose të punohet më shumë në parandalimin e këtyre dukurive të cilat mundën me qenë me pasoja fatale, pra kjo fushë duhet rregullohet me ligj dhe mendoj që gradualisht ne duke e rregulluar ose rrëmbullaksuar pakut ligjore të këtyre fushave ne arrim me bëa punën tonë, por gjithsesi duhet mendoj që do të ishte mirë që kuvendi ato ku sheh që mungon një përpjekje e vazhdueshme e institucioneve përkohëse, ministrive të caktuara për të plotësuar ose për të përmbushur rekomandimet cila dalen nga kuvendi pas shumë debateve dhe diskutime këto, që të shkruhet nga një letër këtyre institucioneve sepse kanë ngjesh në agendën cilën kuvendi ka miratuar apo në rekomandimet që kuvendi i ka bërë të detyrueshme apo që ato të jenë pastaj të zbatueshme nga institucionet përkase qeveritare. Pra nuk mund të funksionojmë nëse kuvendi e bën një plan program të vetin legislativ, ministria një ministri të caktuara një plan tjetër dhe të mos jemi të koordinuar asaj për këtë këtyre aspekteve të funksionimit. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Ismail Kurteshi. Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Programi i punës së kuvendit për këtë vit bazuar në rregulloren e kuvendit është dashur të vjen në seancë dhe të miratohet gjatë muajit shkurt që do të thotë po vjen me pothuajse një muaj vonesë. Për vitin 2018 janë parapa të procedohen 135 projekt ligje, kurse gjatë këtyre tre muajve sa po kalojnë këto ditë në seancë, dhe mund janë kanë ardhur vetëm 22 projekt ligje në lexim të parë dhe vetëm disa prej tyre edhe në lexim të dytë, që do të thotë se për pjesën e mbetur të vitit e që kanë mbetur 8 muaj, nëse nuk i llogaritim një muaj të pushimeve të kuvendit, janë 113 ligje, projekt ligje, 29 raporte pune dhe 18 ligje janë planifikuar të mbikëqyrën, që i bjen se çdo muaj pune do duhej
të procedojmë ligje, arsa kemi proceduar për 3 muaj e i bjen rrëth 20 ligje, projekt ligje gjatë një muaj që po thuaj se me dinamikën që është, këtu ka punë edhe për vitin arshëm. Në këtë program pune, për kundër numrit të madhë të projekt ligjeve të para para, nuk janë para po edhe disa projekt ligje të cilat janë premtuar se do të vinë këtë vetë në kuvend dhe do të miratohen. Për shembull, punëtorëve të arsimit të viteve 90-a, Ministria e Arsimit ju ka premtuar se ligji për këtë kategori të mësimdhënësve do të vjenë në kuvend, do të miratohet dhe ata do të fillojnë të shfrytëzojnë benefitet të cilat Ministria dhe kjo shoqëri ju ka premtuar, por siç po shihet në këtë program pune, ky projekt ligj nuk është para po as për këtë vetë dhe kjo është një padrejtësi e madhe për krejt këtë kategori të mësimdhënësve të cilat në vitet më të vështira për Kosovën në përgjithësi dhe sidomos për arsimin e Kosovë e kanë dhënë kontributin e vetë dhe tani po kalojnë 20 vite nga koha kur ata e kanë përfundu këtë mision ose 30 vite nga koha kur e kanë filluar këtë mision dhe fatkesisht një pjesë e madhe e tyre tani më nuk janë në jetë. Po ashtu është premtuar që gjatë këti viti të procedohet edhe projekt ligji gjithë përfshirës për aftësitë e kufizuara, pasi që aktualisht në këtë fush ekzistojnë vetëm dy ligje, ligje për personat të verbër dhe ligje për tetraplegjek dhe paraplegjek, kurse për 6 kategori të tjera të personave me nevojat të veçanta nuk ka ligje. Si pas përfaqësuesve të forumit të ose shoqatave të aftësive të kufizuara, Ministria për punë dhe çështje sociale, gjatë vitit 2015 dhe 2016, ka punuar në draft konceptin e projekt ligjit gjithë përfshirës për këto kategori dhe e ka përfunduar punën në prill të vitit 2017, po tash edhe pas një vitit të përfundimit të punës, ky projekt ligj nuk ka ardhur në kuvend. Dëshiroj të them se këto dy projekt ligje të premtuara për këto dy kategori që janë konsideroj të veçanta në shoqërinë tonë, do duhej që të procedohen gjatë këti viti dhe po ashtu kërkoj që seancat e kuvendit tash e tutje të mbahen për çdo javë dhe të mos ndodhë që ti grumbullojmë ka 20-30 pika për një herë e pastaj ato të na zgjasin me javë dhe po ashtu kur i kemi 30 pika kualiteti i punës në orët e vona të mramjes nuk mund të krahasohet me punën që mund të bëjmë nëse kemi normal 7-8 e 10 pika dhe punojmë 7-8 orë në ditë e jo njëherë me punu 15 orë herën e pastaj 2 avë mësë me qenë fare në për seansa. Ju faleminderit. Faleminderit, si pas radhës e fjallën deputetës të Uta Haxhiu. Faleminderit nën kryetari kuvendit. Do thotë sot po shqyrtojmë propozim programin e punës kuvendit për vitin 2018. Rezultatet e mira, puna dhe mos puna e kuvendit është të përbashket e të gjithë deputetve, qoftë pozitë, qoftë opozitë. Në takimin që kishim dje me kryetarin e kuvendit, numri i projekt ligjeve që janë në kuvend është 52. Në thotë, aktualisht në kuvendin e Republikës Kosovës janë 52 projekt ligje, të ndora kuptohet në për komisione, 39 prej tyre veç janë në komisione, pasta janë 3 marveshje që presin për aprovim në kuvendin e Kosovës, 29 kanë kalun parim, 10 të tjera presin prap,
në shqyrtim të parë në komisione. Por, ajo që u theksu dje dhe që është për të shqetsu gjithë deputetet, është një afat kohor që është para parë dhe në fund të muajt mars, që deputetet, kryetarët e komisione, po gjithashtu gjitha komisionet, vërtet të kryjnë një punë më intenzive në mënyrë që të zëjmë këto afate që në raportin e progresit e cili pritet që ka mesi muajt prill, pra të delë, mos jemi thjesht si kuvend dhe të marim vrejtje aty për shkak të mos punës e kuvendit. Çdo herë kuvendin nuk ka rritë mjaftueshëm të monitoroj qeverin dhe vërteta jo është shqetsim i vazhdueshëm i gjitha legislaturave, prandaj presioni puna e deputetve për ta monitoru qeverin e Republikës Kosovës duhet të intensifikohet, por mos mbesim pra me punën e tonë si deputet, pra të gjithë deputetve. Prandaj, është, sinqerisht, është diçka që asnjëherë nuk duhet, ose nuk është e mjaftueshme ta lëmë anash pa e përsërit rekomandimet që dalin nga Kuvendi Republikës Kosovës dhe që nuk mirën parasysh nga Qeveria Republikës Kosovës. Është qetësu se ajo që nga viti 2013, pra, qoftë në Komisionin Parlamentar të atëhershëm të Komisionit të Arsimit, por edhe nga rekomandime që kanë dalë në debat që është mbajt në vitin 2013 në Parlamentin e Republikës Kosovës, edhe i rekomandohet qeverisë e Republikës Kosovës që në afatin prej 3 muajve të sjell ligjin e punëtorëve të pra të statut që rregullon statusin e punëtorëve të viteve të 90-ta. Ky projekt ligj nuk ka ardhë dhe unë sinqerisht sot i bëj thirrje qeverisë së Republikës Kosovës që tani është viti 2018, janë 5 vite kur nuk janë marrë parasysh rekomandimet e kuvendit, i bëj thirrje që ky muaj, pra që po vjen, muaj prill, kjetë muaj i fundit që qeveria pra të sjell spari në qeveri dhe të aprovoj këtë projekt ligj dhe të sjell kuvendit. Në mënyrë që të mbyllet ky spektakl i daljes apo në nënshkrimit të marrëveshjeve me sindikatën e arsimit dhe ato rekomandime asnjëherë nuk po mirën parasysh. Pra edhe njëherë çka do që neve bëjmë si pozitë, si opozitë dhe në fund rezultatet ose puna e mirë apo ju e mirë e kuvendit është e përgjithshme, është e gjithë deputetëve. Andaj edhe njëherë i ftoj gjithë kolegë deputet që ne të kryjmë punën tonë, por njëkohësisht jemi shumë të angazhuar në monitorimin e qeverisë së Republikës Kosovës, sepse vërtet shifrat janë alarmante që ne nuk po arrijmë të monitorojmë qeverinë e Republikës Kosovës. Njëkohësisht ti bëjmë presion që të sjellë edhe ligjet të cilat rregullojnë fusha të ndryshme, por mbi të gjitha që të jenë të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm në zbatimin e rekomandimeve që dalin nga kuvendi, një shprehi ju e mirë që ka ndodhë deri tani, por vërtet është momenti që të shifet pra që puna e deputetëve dhe rekomandimet që jepen nga kuvendi të mirën parasysh dhe të jenë rekomandim që duhet të zbatoj qeveria Republikës Kosovës. Andaj edhe njëherë të jemi më të përkushtuar dhe është mirë që ligjet e cilat janë në të shqyrtim në parim, pra të sillen në kuvend dhe sinqerisht është shumë më rëndësi që shumë seanca që thiren, qoftë nga pozita apo nga opozita, ose debate të ndryshme që thiren në kuvend të mbesin në një ditë të caktuar, por mos mbesin prapa me kalimin e ligjeve, pra të cilat neve i kemi në parim të shqyrtuara apo që po mbesin për të shqyrtuar. Prandaj edhe njëherë ajo që është diskutu dje le të miret parasysh nga gjithë kryetarët e komisionit, por njëkohësisht edhe nga vetë deputetët që puna jonë pra edhe njëherë të shifet që është punë serioze dhe vërtet mos ndalim asnjëherë pra për ta monitoru mjaftueshëm qeverinë e Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka deputetja Xhevahir Izmaku. Urdhëro Xhevahir. Faleminderit. Faleminderit në kryetar, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar. Sot po diskutojmë në një seans të mirë pritur, normale që është dashme diskutur shumë a shpesh për punë që i kemi obligim. Kisha dashtë më fokusu ma shumë të
te ligjet të cilat binë në komisionin funksional ku jam antare, pra për komisionin për administratë publike, qeverisë, lokale dhe media, një komision i cili ka tri fusha shumë të rëndësishme, po ashtu kontrolon edhe katër agjencione shumë të rëndësishme, veçanërisht në çështjen e reformave të administratës publike. Mi po para se të fokusohem të ligjet, kisha dashur në disa çështje të përgjithshme të flas. E përmendi edhe kolegja ime Blerta, çështja e funksionimit të zyres medjave nuk është që neve na shqetëson shumë ajo se sa do duket puna jonë, mirë po është mirë parimi i transparencës për cilin shumë kemi dëshirë me folë gjithë, me ekzistu si edhe si mekanizm që funksionon kuvend. Mene me men, kërejt kuvendi e kena një aparat fotografik. Do me thonë, që ka mundet me përfshi vetëm si pami vizuelit punës tonë që e bojmë në përkomisione, përshkrimi e aktiviteteve bojt mënyrën ma dopt, të mundshme, veçanërisht puna që bëhet në komisione prezentohet shumë pak. Puna e përfaqësuesve deputetëve prezentohet tepër pak jashtë vendit, edhe në mënyrë shumë dopt. Edhe kur s'arrin mi marr mediat prej kuvendit, më shumë deputetë e bojnë në mënyrë individuale. Ish dashme pas si fokus edhe sekretaria, pse ju edhe kryesia një ditë veçantë me shqyrtu, po unë kisha pas dëshirë bile një ditë me diskutu qoftë edhe të mbyllur si seancë, sepse ka çështje për cilat kena nevojë edhe na si deputet me kërku për krajen, për me qenë funksional, sepse lypet një punë përgjithshme. M'lejoni të theksoj që Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, deri në fund vitit i ka 15 ligje, i ka 6 raportet të cilat vinë në fund të marsit, 2 prej tyre kanë bëjt për vitit 2016 për shkak të domethënë shpërbërës e parlamentit. Ndërsa tani aktualisht i kemi 4 ligje që janë procedurë, për cilat jemi të punu intenzivisht, njëri veç kaloj ligji për kryeqytetin, u pa që kishëm nevoj pak se cili me full me marë pojena politike dhe unë gotëm, derisa kemi edhe një ligjë të rëndësishëm si që është ligji për transmitusin publik, për cilin ka nevoj sigurisht më punu intenzivisht. Në mbranda komisionit kemi një pun të shkëllqyshme të deputetve edhe një aktivitet të ministrave për cilin ka nevoj më fëqizu. Për shambull, kena nevoj me njof ministrin e pushtetit lokal. Shumë kisha pas dëshirë sot me pas edhe kryeministrin. Këtu për mirë, e di që kanë pun. Mirë po, menë me menë, asë një për janëtarët komisionit nuk e njof ministrin e pushtetit lokal. Heqja, asë këtyre nuk e dim që shë ka. Po mendojmë që nashta është mirë mas këtyn e punëve të mëdhaja që i kemi kry me po atë në komision, sepse kena ligje që vinë prej Ministrisë për Shtetit Lokale dhe që janë përfshim në pakon për reformat administratës, edhe po shpresoj që ma në fund kina me njoftë, kush është. Kemi, përmeni edhe kolegu, tash më stamarin për me reagu, po e përmeni Glauko që është jene lidit qeveris, po une po i thëmë që nuk është i shqetsun veç Glauko, po kena interes edhe na vetë si deputet të mazhorancës që me pasa ma parë. Nëse flasën për prioritete, është mirë me i vendosë në balansë këto prioritete, sepse ligji për qeverin ka me arë në fund korrigut. E kur të vjenë korrig, na e kemë si praktik e dina mirë që krej që të ligje që vinë në korrig, shkojnë dhe në shtator, në fund shtator dhe në tëtor. Dhe sarina me kry gjatë vitit, heqë këtu që jom pak, si jom shumë optimiste që kema me arrit me kry. Nëse nuk e krym ligjin ma shpejtë dhe zvjen si prioritet ligji për qeverin, e kena ma problemi realizu edhe punën obligime tona që i kena në raport me reformat në administratë publike, sepse po ashtu krejtë në fund e kemi ligjin për shërbimin civil, organizimin administratës publike, edhe këtë na flasën pas taj për balancimin e pagave edhe për qështje tjera që edhe na lidhen tash pas në qështje në formulimit edhe të kriterjeve tjera drejt liberalizimit vizave, sepse nuk mund të regulojmë se regulojmë fushat e theksume. Vetëm shkurtim e shdeshta me përmend me dicilat ligje që janë, dhe më thonë që pritet më miratu, kemi kalu projekt ligjin për kryeqytetin, kemi në procedur projekt ligjin për këshillin e pavarur mbi këshillin të shërbimit civil, ku jemi vetë sponsoru si komision, projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për statistikat zyrtare ku sponsorisht është zyra e kryeministit. Kemi ligjin për projekt ligjin për lirinë e asociimit në organizata jo qeveritare. Kemi kalu marrëveshjen për ratifikim themelimin e shkollës rajonale të administratës publike. Në këtë drejtim duhet të përgëzu se ministri Jakxhillar është jashtëzakonisht një prej ministrave më të përgjithshëm, ku nuk është vetëm në raport me projekt ligji, por edhe me raport e ekip për herë shumë të përgjithshëm në raport me anëtarët e komisionit. Projekt ligji për radio televizionin e Kosovës, ku e kemi të parapam në maj,
më përfundu, dhënë janë në shfrytëzim për këmbim të pronës së palujshme të komunës, që e ka pra Ministria Administratës për shtetit lokal, projekt ligji për ndryshimin e ligjit për qasjen dokumenta publike, që është një sponsorim e qeverisë, dhe projekt ligji për shërbimin civil, për organizimin administratës publike, që i kemi vetë qeveri që është dashë më pritë në pako, i kena krejtë në fund vitit. Ndërsa tani, edhe një qështje, qështja raportimit të organizatave, agjensive të pavarura që vinë në kuvend, 4 për i tyri janë në kuadrët Komisionit për Administratë Publike, është një punë kogja, është një punë voluminoze, mirë po është një qështje tjetër, pra na ende se kena regullur këtë mekanizm ku po na mungon me vitet tonë, na i silëm, mirë po qëfar efekti po kanë ato raportime, kur s'kanë asë një penalizim edhe nëse kalojnë, edhe nëse nuk kalojnë kuvend. Po mendoj që ishtë dashme me ndu ma seriosisht, edhe për qështje që si i për cilëm brenda kuvendit punën e agjensioneve të pavarura, sepse i kena vesh një zyrtar. Një zyrtar me mbi 30 agjensionet pavarë është e pamundur edhe fizikisht me përcjell punën. Pra kena nevoj me pas një ngjasim të punës me një ekip e cila kishë punu veçantë me raportet edhe punën funksionimin e agjensionet pavarëra. Sigurisht që na pret një punë e madhe, unë kam besim që pas këtyre proceseve që i kalun pak mas fiduse, mendoj që se cili do t'jemi pran obligimet veta si deputet. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, deputeti fundit që ka kërkuar fjallën është zoti Sami Kurteshi. Unë lusë kolegët që si janë salë që të këthejnë, sepse pas taj do të shkojnë me proces të votimit. Urdhëra Sami e ke fjallën. Faleminderit, zoti Kryesus. Nga shënimet që kam bajtur, do të përpiqem mos me i përsërit gjërat që i thanë kolegë, gjëra shumë të vlefshme. Unë kam bërë një analizë krahasuese me sasaj që ka ofru qeveria në programin legislativ për vitin 2018 edhe propozim programin e punës kuvendit. Kur ishet të dyja e analizon ka mos përputhje, po ato mos përputhje dhe unë s'ku mujtë me i kuptu bashdrejt, sepse qeveria e paraqet 75 projekt ligje dhe aktet ndryshme që do t'ja dërgon kuvendit, kurse të kuvendi në propozim programin kemi një 113 projekt ligje, heq ato 11 prej vitit 2017, jesë indikon rrëth 100 projekt ligje. Këtu ka mos përputhje, po kjo si do qovë dhe më thonë ka arsyet e veta sigurisht. Ne, kërë shofim këtë propozim program, janë 140 çështje që ja ka paraqit propozim programi seancës, edhe këto 140 çështje, shumica për tyre projekt ligje që duhet të shqyrtohen nga dyherë, hiq interpelancat, mocionet edhe veprimet e ndryshme që i kemi që u përmendën nga kolegët, logaritet të kryhen në 20 seanca që si pas këti propozim programi duhet mbanë brenda vitit. Sepse nëse në gjdo dy javë një seancë mbahët, i bjenë dhe më thonë se s'kemi ma shumë, aty dikun bje rrëth 20 seanca. Nëse logaritën krejt qështje tjera për cilat mendohet se duhet shqyrtohen nga kuvendi, kjo është vërtet krejtësisht e pamundur edhe po të zgjasin këto seanca nga 10-12 orë e ma shumë. 140 qështje duhet kryen dhe më thonë mërënda 20 seancave. Kjo është diçka e pamundur, prandaj unë e dëgjova dhe propozime tjera. Hiqë atë frikën edhe përmirësimin e imazhe që duam ta kemi edhe në nxitjen apo shtytjen që na jep agenda evropiane edhe raporti progresit, ne ligjet i bëjmë për Kosovën, për nevojat tona edhe do t'i zbatojmë ne, për nuk do t'i bëjmë për Evropën, prandaj unë mendoj se neve na do një nëzitim shumë baj madhë në këtë drejtim. Edhe po t'imbonim nga dy seanca njoft, gjitha qështjet
që janë shtruar në këtë propozim program nuk do të mund të kryen. Megjithatë, ky kuvend është kuvend profesional, dhe më thonë logaritet se këta njerës punë parsore e kanë punën kuvend, edhe unë mendoj se vetëm me një angazhim dhe disiplin të gjithë kuvendit ne mund të arrim agendën panashty agenda evropiane edhe panashty ndo një raporti progresit bashkimit evropian të krym punët tona për cilat edhe kemi marrë votën edhe marrim paga relativisht të mira që në vërtet janë te për të mira për punën që bëjmë kur shofim se ku jemi në këtë gjendje. Kjo është çështja e parë, edhe unë mendoj se kjo çështje duhet të shqyrtohet. Një çështje tjetër që unë dua ta ngres, ndërtet u ngrit pjesërisht edhe nga deputeti Konjufca, po edhe nga tjerë, është zyra e ta quaj kështu në thojza homologimit të legjislacionit ton me ato aki komunitar, me të bashkimit evropian. Ajo është një vërejtje jashtëzakonisht e madhe, sepse në shumë fleta që i marim ne, në vërtet janë veç fjali formale edhe nuk ka asgjë përmbajtësore. Në shumë rastet ligjeve. Po ashtu, në shumë projekt ligje vërejt, do më thonë se kemi përkthime dopta nga ligjet ndryshme që nuk përkojnë as me gjuhën standardin gjusor, po as me normën juridike, as me realitetin në Kosovë. Edhe kjo është një problem i madhë, hiq problemet që i kemi gjusore, sintaksore, e drejt shkrimore, e që na vine dhe kalojnë edhe në leximin e dytë. Përveç kësaj, ne kemi edhe çështje tjera. Një çështje o përmend ligji për qeverinë që sigurisht ka me orë dikun nëntor, nëse arrim me këtë tempo, s'kemi arrit as nëntorin e vitit tarshëm me nxjerr këtë ligj, po është para pa që shqyrtimi i parë të bëhet domethënë dikur nëntor, shqyrtimi i dytë në 10 orë. Kjo është njëra çështje, kjo vanesë ka arsyet e veta, po sigurisht është e qëllimshme, do më thonë, se në vërtet asë një qeveri nuk është interesuar të nxjerrë një ligj për qeverin. Po ajo që shifët edhe në këtë projekt program të kuvendit, kemi një paradoks që unë me gjatë duhet ta theksoj. Ne kemi, tash në ka orë, do më thonë, edhe ndryshimi, plotësimi i ligjit për sigurime shëndetësore. Projekt ligji për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Llogaritë ne nuk kemi sigurime shëndetësore, kurse paradoksin e kemi që po e ndryshojmë tash ligjin dhe po e plotësojmë për diçka që nuk kemi fare. Edhe unë nuk pe di a jemi të ndërgjeshëm që po lejojmë kësi paradokse me në ardhën këtë kuvend edhe ne me diskutue për diçka që nuk kemi. Unë nuk e di a qeshin krejt qytetarët e Kosovës kur të ndëgjojnë se po ndryshohet edhe po plotësohet projekt ligji për sigurime shëndetësore kur ne nuk kemi sigurime shëndetësore në këtë vend. Sigurisht ka dhe çështje tjera, unë e kisha lutë edhe njëherë që kuvendit marë parasysh që të arrit tempën e punës edhe jo dy seanca në muajt, ashtu si që është para po në këtë propozim program, po të bëj dy seanca njoft deri sa na të arrim të plotësojmë agendën pa marë parasysh cilit grupim politik i takojmë. Ne për këtë jemi zgjedhur, kemi marë votën edhe marim pagat. Çështja tjetër, unë kisha lutë edhe zyrën e kuvendit që merret me redaktimin e projekt ligjeve të teksteve, që të kenë kujdes që të mos lëshohen absurditete gjusore spoku, sepse absurditetet edhe paradokset normative në i kemi në shumë ligje që mandejnë po ashtu e bëjnë të pamundur zbatimin e ligjeve, sepse në kuadrët këtyre teksteve normative ne kemi paligjësi, paradokse që janë në vërtet kanë kundërthënje thelpsore logike.
sërish unë kërkoj që tempoja e punës së seancave të kuvendit të rritet edhe të ne të ndërgjegjësohemi të disiplinohemi. Sigurisht me rregullore të kuvendit ne kemi mundësi që ta rishikojmë çështjen e disiplinimit edhe çështjen e arsyetimit të mjeteve nga taksat e qytetarëve që i marim si pagesa. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në ndërkohë fjalën e ka kërkuar edhe deputetja Flora Brovina. Urdhëron. Faleminderit në kryetar. Me plan, propozim planin e punës së kuvendit 2018, parashifet që në fund të sesionit gati pranverror të kemi ligjin për shëndetësi. Në rregull, unë mendoj që ligji për shëndetësi do ta merr përgjegjen shumë avon, domethënë pasi të kryet programi pranverror në fillim të programit të vjeshtës. Megjithatë, kujtoj se në këtë program mungon në këtë ligj për të shqyrtuar ligjin për shëndetësi, na mungon një ligj shumë i rëndësishëm e që është aprovuar në kuvendin e Kosovës, është ligji për emergjencat. Dhe ky ligj duhet të kishte hyrë në fuqi në vitin 2018, gjë që nuk ka shenja që ky ligj do të hyjë si i tillë. Unë mendoj se ne në Komisionin për Shëndetësi duhet të bëjmë diçka më shumë që ky ligj të merë një rrugë ose të nisë fazën e partë të implementimit. Ligji në fjalë është aprovu në këtë kuvend dhe unanimisht, pra, dhe unë me këtë rast duhet të falenderoj ish kryeministrin e Kosovës, zotin Isa Mustafa, edhe ish ministrin e finansave, të cilët kolegun tim, pra, Abdullah Hotin, të cilët kanë pas mirë kuptim dhe kanë kuptuar rëndësinë e ligjit të emergjencës, ligji i cili është shumë i rëndësishëm për të pas një shëndetësi çfarë na duhet dhe çfarë kërkojmë. Unë besoj që edhe kryeministri aktual dhe ministri i financave që ndodhet në mbledhje do ta kuptojnë njësoj rëndësinë e këtij ligji dhe propozoj që ky ligj të shqyrtohet së bashku me ministrin e financave, me ministrin e punëve të mbrendshme, me përfaqësues të FSK-s, pastaj me ministrin e pushtetit lokal, ministrin e shëndetësisë, së bashku të nisim të aplikojmë për fazën e parë të këtij ligji me Komisionin për Shëndetësi, i cili është edhe përpilusi i shumicës e të gjitha amandamenteve dhe ka boçmos që ky ligj të jetë në legjislacionin tonë. Ligji është kompatibil me të gjitha ligjet e ngjashme me shtetet evropiane dhe është ligji domosdoshëm në shëndetësi. Dhe për këtë duhet të jemi krenar ne që kemi punuar në legjislacionin e kaluar që kemi pru ligjin e kemi aprovu këtë ligj. Ligji është i shtrejtë, por kërkon fazat të ndryshme të aplikimit të ti. Dhe faza e parë pikrisht është lidhja e marveshjeve ndër ministrore, formimi i qendrave të thirrjes dhe shëndrimi i qendrave të emergjencës në komunat e ndryshme në një tarsi dhe marrja e përgjegjësisë në nivelin qendror, pra shtetror, sepse kjo nuk i nënshtrohet sigurimeve shëndetësore, por harxhimet për këtë formë të mbrojtjes shëndetësore do ta merr qeveria në nivelin qendror. Unë propozoj që ky ligj të shqyrtohet para shqyrtimit të ligjit bazik, pra ligjit për shëndetësi, që do të ishte fundi i muajit prill ose fillimi i muajit maj, dhe para se të aprovohet, rishqyrtohet buxheti, që të mundemi me propozu konkretisht se çka po mendojmë në rishqyrtimin e buxhetit. Faleminderit. Faleminderit. Tani fjalën e ka kërkuar edhe deputeti Shkumbin Demaliaj. Urdhëro Shkumbin. Faleminderit nën kryetari i kuvendit, nderuam delegat ministër.
Pa ta dëshirë të kyqem edhe një herë, se do, më do kësi ishte pak e zbehur, po fjala e deputetëve të opozitës i Najmur 30 minuta ishte vetëm një rreshtim, dikush i kishë ndryshu nga mesi, dikush nga fillimi edhe një kosisht flisni në gjuhën e njëjtë, na kushtoj një gjysore. Mirë po kisha pas dëshirë edhe një herë, ti drejtohem zotit Konjufca, se projekt ligji për qeverinë e Republikës Kosovës, që e tha 2-3 herë se qeveria s'pe bjen ligjin për vetë vetët, në është në kuadrë të soj programit punës dhe strategjisë legislative të qeverisë Haradina është me numër 107 në faqet 18. Qeveria e ka ligjin, po kjo është një plotësim ndryshim që duhet të rregulloj sepse s'kish mujt asnjë institucion me punu pa e pas ligjin dhe pomundon me manipulu me kërkesë me qytetarin këtë rast se gjaja shikoj sa poshtë e kemi institucionet. Në këtë rast kisha pas dëshirë të them se është e drejtë opozitare për me ngrit kësa qështjes, mirë po strategia legislative e qeverisë ka para paket. Faleminderit. Faleminderit. Ja fjalën për replik deputetit Glauk Kronjufca. Qeveria pritet ta sjellë këtë ligj, mirë po ligji do të vlejë vetëm për qeverinë e ardhshme. Kurse qeveria aktuale është ndërtuar mbi